Prandaj i sugjerim vllazëror, drejt për drejti, ju begatofti i madhi Zot, duheni gjithë o xhallar. Mos krahasoni me që ky flet më bukur ky hoxha, ai du më shumë se i hoxh tjetër. Mos u merrni me këtë që i ka dhënë Allahu mundsinë me i transmetuese. Ky hoxha që ka Zot bukur kur në Kur'an këtë e duan, ky që s'di me knus, ky s'ka Zot bukur, këtë se duan. Hasha lillah. Gjithë xhallarët janë njerëz nderuar, janë gjithë secili përkushtohet sa ka mundsi. Xhemati, vëllezërit dhe motrat duhet i duan. Për hir të madhit Zot dhe ti respektojnë. Dhe xhallarët respektojnë xhematin, vëllezërit dhe motrat maksimum. Dhe pastaj gjithë musliman dhe muslimanët jemi të urdhrum, nuk hynë në gjennet në qovë se ne nuk do duemi në emrin e të madhi Zot. La të dhullul gjennet e hatta tu minu. Transmeton muslimin hadithet vërtet. Thanë në gjennet kur s'keni për ty deri sa të besoni, dhe s'keni besu deri sa të duemi me tisë njëri tjetërit. Ju pavë Zotin me të mira, vlezër motra ndëruara. Shive, tha synin gjennet deri sa të besoni, s'keni besu deri sa të duemi njëri tjetërit. Pra me i dash gjithë o xhallarët, me i dash gjithë vëllezërit dhe motrat për hir të madhit Zot. Dashuria që zbret nga sundusi gjithësisë, inna al-mu'minuna u ikhwa. Gjithë besimtarët janë vëllezër.